ora 12. Po dëgjoni lajmet e mesditës në RTP Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Escobar sërish në Prishtinë për të diskutuar për dialogun Kosovë-Serbi. Kryesia e kuvendit umblodh për të diskutuar 40 pikat të papërfunduara. Në Gaza, Ramazani fillon në nënrrethimin e Izraelit dhe në kushte urie. Moti në vendin ndryshueshëm, temperatura më e lartë arrin në 15 gradë Celsius. Mirëdita të nderuar dëgjues, jeni me edicionin e lajmeve të mesditës në programin e parë këtu në Radio Kosovë. Në vazhdim do të jem unë Bardha Shkreli, operator në transmetim Bahrim Morina, redaktore Sërbeze Haxhiaj. I dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar do ta vizitoj Prishtinën të mërkurën për të biseduar me lideret në Kosovë për dialogun me Serbinë. Departamenti Amerikan i Shtetit njoftoi se do të diskutohet edhe për dinarin e ndaluar serb. Berjan Mustafa. Këtë javë në Prishtinë pritet të qëndrojë i dërguari amerikan për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar. Kjo vizitë e tij vjen në kohë kur Kosova është kritikuar nga zyrtarë të lartë amerikan lidhur me vendimin e BÇK-s për ndalimin e përdorimit të dinarit serb në territorin e Kosovës. Temë takimit mes Escobar dhe qeverisë së Kosovës do të jetë dialogu mes Kosovës dhe Serbisë, si dhe çështja e dinarit serb kanë njoftuar të dielën nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Escobar do të vizitojë Belgjikën, Kosovën, Austrinë dhe Malin e Zi nga 10 deri më 18 mars sipas njoftimit, ai pritet të jetë në Prishtinë nga e mërkura. Vizita e tij do të rithekësojë përkushtimin e Shteteve të Bashkuara për vendet e Ballkanit Perëndimor, të cilat e synojnë integrimin euroatlantik dhe një bashkëpunim më të thellë rajonal, tha Departamenti i Shtetit. Departamenti i Shtetit tha se i dërguari amerikan do të takohet edhe me shoqërinë civile dhe komunitetin serb në Kosovë përveç zyrtarëve qeveritar. Muajin e kaluar Escobar tha se qeveria e Kosovës nuk po e trajton SBA-n si partnere për shkak të mosdëgjimit të kërkesës amerikane për çështjen e dinarit serb. SBA-ja ka kërkuar shtyrjen e zbatimit të këtij vendimi të BÇK-s duke argumentuar se ajo është miratuar pa konsultime paraprake dhe pa marrë për bazë ndikimet negative të komunitetit serb në Kosovë që përdor valutën kombëtare të Serbisë. Kryesia e kuvendit ka diskutuar sot një rendite me pikat e papërfunduara nga seanca e mbajtur më 8, 14 dhe 22 shkurt. Në mesin e 40 pikave është edhe deklarata rreth raporteve të Republikës së Kosovës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pas mbledhjes, shefja e grupit parlamentar të lëvizjes vetëvendosje Mimoza Kusari Lila tha se nga mbledhja rregull të caktua vetëm një seancë është zakonshme, ajo është bërë me kërkesën e opozitës. Komisioni Hetimor Parlamentar për rezervat ka diskutuar sot sërish çështjen e dyshimeve për procedurat e furnizimit me rezerva shtetërore. Komisioni njoftoi se Ministria e Industrisë ende nuk ka dorëzuar dokumentet e nevojshme. Kosovare Gashi. Tensionet ndërmjet pozitës dhe opozitës kanë karakterizuar diskutimin e Komisionin Hetimor Parlamentar në lidhje me procedurat për furnizimin dhe menaxhimin me rezerva shtetërore. Kryesuesi i komisionit Rashid Çalaj akuzoi deputetët e vetëvendosjes se me qëllim po zvarrisin punën e këtij komisioni. Me gjitha veprimet që po i marrin si subjekt politik, qëllimisht po e shtyni, po e prolongoni funksionimin e këtij komisioni. Deputeti i vetëvendosjes Driton Hyseni ju përgjigj kryesuesit të komisionit. Konsideroj që është e nevojshme që ta sarojë një pasi me bon një kërkesë të ministrisë, kam kërkuar që përveç ligjit që parashet hedhimin parlamentar, konsultojmë edhe ligjin për çështje në dokumentacionin e klasifikuar. Ndërkaq që deputetja LDK-s Duar Sakica Xhelili tha se ministria ka për obligim që me 1/3 e nënshkrimeve të këtij komisioni t'i sjell dokumentet. Kur kërkon diçka, është sikur se të kërkoj prokurorin në proces hetimor penal. Ka përgjegjësi penale edhe mos dërgimi aty në shkresave. Komisioni Hetimor Parlamentar në lidhje me procedurat për furnizimin me rezerva shtetërore ka mandat që deri me 6 prill ta përfundojë hetimin, por çala njoftoi se do të kërkojnë vazhdimin e mandatit për shkak se nuk kanë marrë me kohë dokumentet e kërkuara. Të gjitha materialet dhe intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio. Punëtorët teknik të Universitetit të Prishtinës kanë hyrë sot në javën e 4 të greves. Ata protestuan sërish para rektoratit duke kërkuar rritjen e pagave. Arbenita Marmullaku.
Punëtore teknik të UPS protestuan para rektoratit duke kërkuar rritjen e pagës në 400 euro. Kreu i sindikatës së Fakultetit Teknik Riza Shala tha se universiteti po shpërfill kërkesat dhe kushtet e punëtorëve teknik. Talesi po bojnë ngritje të rrugës, po edhe kanë bllokuar pagën tonë minimale për ditën e shejt Ramazanit, nuk kanë ardhur me biseduar asnjë moment me neve. Kryetari i sindikatës së sektorit privat Yusuf Azemi pati kritika të shumta rreth qeverisë lidhur me mosrritje të pagës së tyre. Ai tha se nuk do të punojnë më për 320 euro bruto. Harroni ato që ne do të punojmë për 320 euro bruto për 3 vite. Asë si nuk shajnë kokën që studentët, ndoshta shumëshejt mund edhe kënë të një infektim. Azemi ka paralajmëruar hapat e tjerë radikal nëse nuk plotësojnë kërkesat e grevistëve. Këshilli studentori i Fakultetit Filozofik gjithashtu ka bojkotuar sot procesin mësimor pasi stafi teknik i Universitetit të Prishtinës gjendet në grevë. Ismet Krasniqi, kryetari i organizatës studentore Reforma, tha se po solidarizohen me kërkesat e punëtorëve. Në kujtim të demonstratave të vitit 1981, kryeministri i vendit Albin Kurti ka thënë se aty ishte ngjizur një lëvizje e tërë për kundërshtimin e shtypjes dhe diskriminimit të shqiptarëve në ish Jugosllavi. Ardian Hajzeraj. Me 11 mars të vitit 1981, 43 vjet më parë në Prishtinë shpërthyen demonstratat e studentëve me kërkesa sociale, e cila demonstrat duke lënë gjurmë në historinë e vendit. Drejtues të demonstratës së vitit 1981, si Hidajet Hyseni, vlerësojnë se kjo demonstrat ishte një kthesë historike për Kosovën dhe popullin e saj. Pranvera 81 përbën kthesë të rëndësishme në historinë e re të Kosovës dhe është vazhdimsi e drejtë për drejtë e përpjekjes vetëm hershme edhe përpjekjeve të mëvonshme. Në shënimin e kësaj date kryeministri Albin Kurti ka shkruar në Facebook se shqiptarët në Jugosllavi ishin të diskriminuar, të shtypur dhe të prapambetur ekonomikisht. Ai ka shtuar se demonstratat e 81-shit nxorën parullën Kosova Republik, duke thënë se ajo prodhoi gjeneratë të re të aktivistëve politik. Ndërkohë dhe kryetari i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës Ramush Haradinaj ka kujtuar demonstratat e vitit 1981. Ai përmes një shkrimi në Facebook ka thënë se studentët të ishin ngritur kundër shtypjes Jugosllave. Haradinaj ka thënë se rinia historike e frymzuar nga ideali atyre protestave shkelqente në istikamet e luftës shlirimtare. Demonstratat nisën si shprehje e pakënaqësisë studentëve shqiptar të Universitetit të Prishtinës, të cilët me 4 mars të vitit 1981 në mensën e studentëve brenda qendrës së studentëve në Prishtinë protestuan ndaj kushteve jo të mira. Me pas me 11 mars dhe 27 mars, si dhe me 1 dhe 2 prill të vitit 1981, kërkesat evoluan në protesta që shpërfaqnin pakënaqësit politike, shoqërore dhe kombëtare. Miftiu i Kosovës Naim Tërnava në mesazhin e tij për muajin e shenjtë të Ramazanit është lutur që agjërimi i besimtarëve musliman të pranohet dhe të ndalen e konfliktet në mbar botën. Tërnava bëri thirrje për barazi e solidaritet. Ftoj besimtarët tanë kudo që janë, që këti muaj të bekuar të përkushtohen me bindje, adhurim, sinceritet dhe solidaritet, dhe duke e shtrirë dorën e ndihmës ndaj të varfërve dhe skamnorëve, duke thirrur në forcim të unitetit dhe vllazërisë dhe duke refuzuar të gjitha format e ndasisë dhe përçarjes ndërmes vete. Lajme nga Bota. Të paktën 11 palestinezë raportohet të jenë vrarë sot nga sulmet izraelite në Rafah e Gaza. Ndërkohë një anije ndihmash është nisur sot nga Kipro për në Gaza, përderisa OKB thot se uria në Gaza është kudo, përderisa ka filluar muaji i Ramazanit. Rezarta Zekaj. Agjencia e Kombeve të Bashkuara për Ndihmë deklaroi sot se uria është kudo në Gaza përderisa Ramazani ka filluar në kushte çnjërzore. Ndërkohë një anije me ndihmë humanitare ushqimore për Gazën është nisur sot nga Kipro për në enklavën e rrethuar palestineze. Presidenti amerikan Joe Biden, duke uruar për muajin e Ramazanit, tha se vuajtjet e palestinezve janë në mendjen e tij pasi Ramazani erdhi në një moment dhimbjeje të madhe. Sekretari i përgjithshëm i OKB-s Antonio Guterres në video mesazhin e tij për muajin e shenjtë të Ramazanit ka bërë thirrje për solidaritet dhe mbështetje për ata që po vuajnë nga tmerret në Gaza. Ramazani embodies the values of peace, resilience. Ramazani mishëron vlerët e qëndrueshmërisë dhe bujarisë për paqen dhe dëshiroi të shprehni mesazh të veçantë solidariteti dhe mbështetje për gjithë ata që vuajnë nga tmerret në këtë kohë të vështirë në Gaza. OKB përsëriti sot se 1/4 e popullsisë së Gazës është në prag të uris dhe fëmijët atje po vdesin nga uria. Parashikimi i motit.
Në Kosovë po mban sot moti ndryshueshëm dhe me rreshje shiu. Temperatura më e lartë e ditës do të arrijë në 15 gradë Celsius. Keni dëgjuar edicionin informativ të orës 12 këtu në Radio Kosovë. Ekipi realizues ju falenderon për vëmendje.